Sot, shfrytëzoj rastin të falënderohem të gjithëve që në këtë periudhë kaq të rëndë mentale dhe shpirtërore keni qenë afër nesh, ju të nderuar familjar, shoqëri, koleg dhe profesor. E dashamirës, me përkrahjen tuaj morale, dhimbjen tonë keni arrit të zbusni sa do pak me fjalet më të mira dhe më kurajuese. Fëmia është pasuria më e madhe në botë, kështu që humbje e fëmijeve tanë ishte gjëja më e vështirë më të cilën është dashur të përballemi dhe të vazhdojmë. Që të dy familjet kemi humbur personat më të dashur dhe më të vlefshëm të kësaj bote, andaj edhe ikja e Gazmendit dhe Albinës në përjetësi na ndan zemrat me mira copza e na shkëput shpirtin çdo ditë. Albina, zemra mamit, ishte aq e çiltër, aq e dashur dhe e bukur, që çdo kush që e njihte kishte dëshirë përsëri të takoheshte. Ishte shkëlqyer në rrugtimin e saj shkollor dhe akademik, ku shumë shpesh pranoja edhe lëvdatat më të mira nga ana e profesorëve të saj me epitetin studente ekselente. Për 23 vite me radhë, ajo më dhuroi vetëm gëzime, krenari e dashuri. Ishte një vajzë, mbesë dhe motër e altrimit e përkryer. Ne ishim, jemi dhe do të jemi shumë të nderuar dhe të privilegjuar që kishim një bin në jetën tonë, kurse do vazhdojmë të dua ashtu pafundësi shumë si gjithmonë duke i kujtuar kujtimet më të mira. Albinës vajzës time më të mirë dhe Gazmendit ton shumë të dashur, dua vetëm të them që sot ju di zemrat e mamit, po përkujtoheni nga të gjithë për modesti, sinqeritet, dashuri, zemërbar dhe engju që ishit. Kjo na jep forcë që të vazhdojmë jetën me kokën lartë dhe me krenari të madhe. Albina, Gazmend, ju nuk do të harroheni kurrë, por kundrazi, po përkujtoheni çdo ditë nga çdo njëri prej nesh, prej gjithë atyre që u njohët, pushoni të qetë aty ku jeni, rroj dhe kujtoj çdo ditë, andaj, deri në ritakimin tonë, dua ta dini që ju kam këtu mu në zemër në çdo moment. Zoti ju bekoft, ju faleminderit.